Jemi kthyer sërish në studio dhe ashtu siç e paralajmërova, mysafirin e sotëm në Fakt Plus është Ramadan Elazi. Mirë se vini zoti Elazi. Faleminderit Lotrin për ftesën, mirë se u gjej. Partia Demokratike e Kosovës ka vendosur të funksionalizojë institutin e brendshëm të partisë. Në krye të këtij instituti në emëruar jo. A mund të na tregoni se cili do të jetë roli i këtij instituti? Po instituti ka qenë pjesë e statutit të partisë. Ka qenë pjesë e zotimit kryetarit Veseli për të funksionalizuar këtë institut. Si një platformë që mbledh rreth vetes ekspert të cilët e shohin PDK-n si mundësi për të angazhuar politikisht, edhe kontributi i tyre në këtë kadër të kësaj platforme ka të bëjë me përgatitjen e analizave, hulumtimeve të cilat pastaj shërbejnë si bazë për qëndrimet e Partisë Demokratike karshi situatave politike, por edhe karshi zhvillimeve dhe propozimeve për politika publike. Qëllimi i institutit është të promovojë idetë liberale dhe duke bërë këtë të kontribuojë në avancimin e procesit të integrimit euroatlantik të Republikës së Kosovës. Pra me fjalë të tjera, është një hapësirë ku duhet ta gjejnë veten ekspertë të fushave të ndryshme, që janë pjesë e PDK-s apo nga jashtë. Të cilët janë pjesë e PDK-s, por edhe nga jashtë. Nuk nënkupton që ju duhet jeni detyrimisht antar i PDK-s. Që të kontribuojnë, absolutisht, po jenë të hapura. Mjafton që ju të keni të ndani orientimin ideologjik me Partinë Demokratike si një parti e qendrës së djathtë, të besoni në këtë mision dhe të ofroni kontributin tuaj. Sepse partitë politike rrëdhimisht garojnë për të marrë pushtetin, për qeverisur me vendin, dhe duke pas këtë përgjithësi, në kuadër të qeverisjes është esenciale që partitë politike të bazojnë vendimet e tyre për politika publike nga hulumtime, analiza, nga ekspertë të duhur të fushave të caktuara. Po, pse është ndier nevoja e funksionalizimit të institutit, ka të bëjë me mundësinë që vendi shkojnë në zgjedhjet e parakoshme apo jo? S'lidhet themelimi i institutit me zgjedhjet, ka qenë një projekt që ne kemi diskutuar më shumë se një vit me kryetarin dhe ish kryetarin e Partisë Demokratike në fakt fillimisht dhe pastaj edhe me kryetarin Veseli. Edhe është funksionalizuar në momentin kur gjitha përgatitjet për themelimin e këtij instituti janë përmbyllur dhe nuk lidhet me zgjedhjet, por thash që instituti ka për synim të kontribuojë në promovimin e ideve liberale, por edhe të ndihmojë Partinë Demokratike të adresojë ato sfidat të brendshme të komunikimit me bazën të pjesëmarrjes së antarëve të partisë në procesin vendimarrës. Dhe tani, duke qenë që do të flasim besoj edhe më vonë për këtë, por duke qenë që unë kam një angazhim personal gjatë kësaj kohe, detyrat e drejtorit të institutit do t'i ushtroj kryesisht zëvendës drejtoresha Anila Statovci me ekipin, dhe tashmë kjo ekip është duke diskutuar në baza të rregullta. Kush është jetën e ekipëve së zonjës Statovci? Po, zonja Statovci është Darben Gecaj, i cili ju ka bashkuar me Partisë Demokratike së fundmi, po, dhe një numër tjetër i ekspertëve të cilët jenë pjesë e Partisë Demokratike, ekspertëve të cilët ju kanë bashkuar në zgjedhjet e fundit të Partisë Demokratike, dhe këta ekspertë kanë këtë hapësirë të ofrojnë kontributin e tyre, sepse kjo është mundësia ku aftësitë e tyre më së mirti mund të vijnë në përdorim të një ideje që kontribuon një interesi jo vetëm të një partie politike, por një interesi shoqëror. Sepse është thënë që ky institut do të vijë, është ka ardhur realisht rezultati humbjes të disa komuna nga ona për të kësëm, do të ndihmoj kjo në rikëthimin e këtyre komuna në doa? Po, instituti do të kryej detyrën e vetë për të ofruar analiza se si mund të punohet më mirë në demokratizimin e mbrendshëm të partisë, në rritjen e kontaktit me bazën, në adresimin e çështjeve të cilat qytetarët i konsiderojnë si probleme konkrete të cilat një parti duhet t'i zgjidhë në mënyrë që të ketë besimin e tyre, por instituti nuk ka për qëllim vetëm një komunë të caktuar apo një degë të caktuar. Instituti punon në çështje të cilat konsiderohen si të rëndësishme për interesin edhe të partisë, por janë edhe të interesit të përgjithshëm shoqëror. Pra, nuk është i kufizuar roli i institutit vetëm që të ofrojë këshilla se si të fitohen zgjedhjet, por është platformë ku gjithë ekspertët mund të gjejnë veten duke ofruar kontributin e tyre për te ndoshta garave që normalisht zhvillohen nëpër struktura. Kjo është një platformë
e cila ofron këtë hapësir, është instituti si i tili jep logari kryetarit të partisë dhe ka kontaktin drejt për drejt me kryetarin e partisë. Dërku, gjatë saj kohë, keni edhe ndërheqen nga pozita e zëvëns ministrit e integrimit europiane. Pse keni edhe ndërheqen? Po, kjo ka të bëj me një angazhim projektimin personal, fillimin e studimeve për doktoratur. Ka marrë një bursë nga një universitet nga shteti Irlandës dhe ky ka qenë një objektivi imi dhe ka ardhur një kohë kur ai kontributi i ynë si ekip që jemi angazhuar në Ministrinë e Integrimit në udhëheqjen e ish-ministri Çollaku ka marrë një formë dhe është dashur që ne të bëjmë një hap tutje dhe për mu ka qenë rëndësishme vazhdimi i shkollimit, përgatitjes personale, zhvillimit personal. Ne kemi për ofër 2 vite so kemi funksionuar në këtë ministri, kemi dhënë maksimumin ton që të avancojmë agendën evropiane për Republikën e Kosovës dhe besoj që kemi shënuar arritjet jashtëzakonshme në këtë proces. Kuptohet, dy prej prioriteteve që nëcaktuar nga ministri Çollaku për mbyllja e procesit liberalizimit vizave në nënshkrimin dhe hyrja në fuqi e mësuas, njërën e kemi përmbushur plotësisht, tjetrën nuk kemi arritur të akurorizojmë, për shkak se në momentet e fundit mungoj konsenzusi politik dhe ne nuk e kishim përkraj, ministri Çollaku nuk e po këtë konsenzus politik tek deputetet e Kuvendit Republikës Kosovës për të përmbushur procesin e liberalizimin e vizave dhe prandaj, si që ka thënë dhe në konferencën për shtyp, me rastin e dhënjes së dorëheqjes, ministri Çollaku ka qenë plotësisht i sinqert në arsyet të cilat ai ka ofruar dhe këto janë arsyet të cilat e kanë përfaqësuar ekipin që ne kemi punuar. Pra, në fjalë keni lënë detyrat në ministri me pa liberalizim viza, procedurat vazhdojnë të mbesin të izoluar. Kjo është një realitet i cili na pengon gjithve. Ne kemi bërë pa mundur në këtë proces, kemi ekipi jo vetëm në nivelin politik, jo thejqën nga ministri Çollaku, për dhe stafi profesional kam punuar jashtëzakonisht me përkushtim që ky vit të jetë vit i liberalizimit vizave edhe do të ishte vit i liberalizimit vizave, sepse gjitha para kushtet u plotësuan nëse Kuvendi i Republikës së Kosovës do të kryente detyrën e tim. Me situatën e cila është krijuar, me kushtin e vendosur në maj, kur është dhënë edhe rekomandimi, kjo ka zgjatur procesin. Ne kemi qenë duke në rrugë të duhur, mirë po pengesat cilat janë krijuar nga brenda në Kosovë, nga kritika që është për marrëveshjes e demarkacionit të kufirit me malin e zi, ka krijuar një situatë ku gjithë ne jemi dëshmitar të zhvillimeve që i kemi parë në kuvend, dhe sot ende nuk e kemi këtë marrëveshje të ratifikuar. Prandaj, Komisioni Evropian ka qenë i qartë në parashtrimin e këtyre kushteve, dhe tani thjesht ne kemi humbur besoj, kuptohet mund të ketë ndonjë zhvillim të cilit ndoshta të paparashikuar, por nëse e vlerësojmë situatën në bazë objektive, në bazë praktike, muaj tetor ka qenë konsideroj mundësia e fundit për të plotësuar këto kushte. Sigurisht që e ka thënë edhe ministri Çollaku, vendosja e kushtit të ratifikimit të marrëveshjes së demarkacionit me malin e zi nuk ka qenë një kusht ferë, por është një kusht që është vendosë nga Bashkimi Evropian dhe ne nuk kemi në pozicion të negociojmë kushtet me BE-n. Ne kemi pas një situatë. Pra janë humbur me një fjalë, zotë Lozi, afatet për të zënë mënyrë që në fund vitit të hiqen. Ta sqarojmë për qytetarët në mënyrë objektive praktike, po nëse do ndodh, ju e dini që politika thojnë është arti të pamundurës, tani nuk mund të parashikojnë ndonjë, nëse do të kenë ndonjë zhvillim pozitiv të paparashikuar në këtë aspekt, por me mesajët që i kemi marrë nga Bashkimi Evropian, është e qartë që Bashkimi Evropian nuk ka vullnet të liberalizoj vizat me Kosovën pa i përmbushur ne këto dy kushte, për kryesisht kushtin e demarkacionit. Dhe këtë duhet bëhen gjatë të orit? Unë e besoj që tetori ka qenë mundësia jo në fundit, por po them prap, letë presim, kemi edhe 2 muaj deri në fund të vitit. Viti ashëm do tjetë më sfidues, nuk po e them që nuk do të ketë se ta sqarojmë, të mos kemi keq kuptime, nuk po them që nuk do të kemi as vitin e ashëm, por po them që sfidat politike vështirësohen sepse vitin e ashëm disa shtetet të BE-s, të cilat kanë qenë skeptike për liberalizimin e vizave me Kosovën, do të kenë zgjedje të tyre kombëtare. Dhe ju e dini që gjatë zgjedhjeve, gjitha partitë politike bën një çik më
populiste, edhe ju ruen vendimeve të cilat mund të kryojnë për ta bagaj gjatë fushatës së tyre. Edhe dut, besoj gjithë qytetarë tanë e kanë e shikojnë zhvillimet aktuale në BE, cilat janë as pak të mira. Pra kemi jo vetëm largimin e Britanisë të Madhe, por kemi edhe shtetet e tjera të cilat dëshirojnë të pezullojnë tërsisht marveshën Schengen, zonën Schengen. Kush du të marrë të delazi përgjësin në rast që zvarritin vizat edhe në fond vitit pra shtyjë liberalizimi vizat? Unë mendoj që për gjithë qytetarët e Kosovës, nga mesazhet që i kemi marrë nga BE, është të qartë se ku ka ngecur për mbushja e kushtit të fundit nëse mund temi, kushti cili u vendos në konferencën për shtyp në raportin e fundit të Bashkimit Evropian, kur kemi marrë edhe rekomandimin për liberalizim të vizave, ne kemi pasur një situatë interesante, sepse për një kohë disa deputet asë që na besonin se kjo është një kusht, edhe kjo është një situatë pak këndshme, sepse ju nuk keni nevojë të na dëgjonit neve nëse mendoni që nuk po e thojmë të vërtetën. Ka qenë konferenca për shtyp e komisionerit Avramopoulos e transmituar live, edhe është përcjell nga media tona, ku ai ka qenë shumë i qartë me këto kushte. Pra ne kemi humbur kohë shumë të vyeshme në këtë proces, e shikojmë Gjorgjinë dhe Ukrajinën, të cilat tani po lëvizin tutje, ne kemi qenë në një hap me këto shtete, edhe si pas gjitha gjazave, vendimi për Gjorgjinë dhe Ukrajinën për lëvizit lirë do të jetësot nga fundi këti viti. Edhe ky do të kishte qenë rezultati edhe për ne, si që dhe kemi thënë. Mirë, por nuk është bërë shumë edhe në plotësimin e kushit tjetër që është luftimi i korrupsionit dhe krimit të organizuar. Luftimi i korrupsionit dhe krimit të organizuar do të jetë një sfidë e cila neve do të na përcjell për një kohë gjatë. Kur të fillojmë negociatat për antarësim, nëse do të fillojmë, janë dy kapituj të veçantë të negociatave të cilat konsiderojnë si kapituj më të vështirë për shtetet e Ballkanit që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, edhe luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Prandaj kjo është një kriter i cili ka qenë subjekt interpretimit dhe nëse ne do të përmbushnim marrëveshjen kushtin tjetër, pra ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me të kufirit me Malin e Zi, plotësimi kushtit tjetër do të kishte qenë subjekt edhe interpretimit. Nuk po them që ne kemi bërë më të mirën që mundemi, por jam bërë disa veprime të rëndësishme gjatë kësaj kohe, të cilat besoj do të ofronin argumente të mjaftueshme për Komisionin Evropian që të ndërtoj rastin për liberalizimin e vizave për Kosovën. Për demarkacioni i kufirit me Malin e Zi është çështje bardhëse, do të thotë ja e ke përfunduar, janë nuk e ke përfunduar. Pra, nuk është një kusht i cili mund të jetë subjekt interpretim. Po, ndërkohë është hartuar realisht një deklaratë, draft deklaratë e cila do t'i adresohej Brukselit zyrtar, mirë po që nuk ka arritur pajtueshmëria mes pozitës dhe opozitës për tekstin e kësaj draft deklarate. Sa besoni se do të ishte mjaftueshme kjo për të bindur BE-n që demarkacionit mos jetë pengesë për liberalizimin e vizave? Kuptohet që nuk mund të flas në emër të Bashkimit Evropian për këtë çështje. Por disa interpretime, mesaje që kanë arën nga BE-ja, nuk kanë folur në afirmativ për këtë qështje. Si do që tjetë dështimi i nënshkrimi soj deklaratës, dhe nëse nuk do të ndimante, nuk do të pengante, ose nuk do të dëmtante procesin, do të kishte qenë një sinjal i konsenzusit politik dhe një mesaj ndoshta pozitiv për partive politike. Kështu e vlerësoj unë, edhe nuk besoj që do të dëmton të diçka kjo deklaratë, edhe nëse nuk do të ndimon të procesin. Prandaj, por, du të kemi timit kujdeshëm edhe me dërgimin e sinjaleve të cilat mund të interpretohen nga shtetet e BE-s si përpjekje për të shmangur përgjithsinë reale në proces. Ne du të kemi parasysh, e thash edhe për përsëris prapë, kemi një situatë të vështirë në Bashkimin Evropian. Gjitha vendimet të cilat janë mund të merën, kanë qenë të mundura të merën, në kodet procesit të liberalizimit vizave, pa plotësuar kushtin e demarkacionit, janë arritur. Kemi marë rekomandimin maj, edhe ky rekomandim është diskutuar dhe aprovuar në dy komisione të Parlamentit Evropian. Është bërë punë për të arritur edhe këto rezultate. Pra, tani vendimi final është në kodet të Parlamentit Evropian dhe këshillit të ministrave të BE-s. Dhe duke qenë që i kemi një situatë në BE, ku hapja e kufive, problemet që i kanë brendshme me numrin e matë azil kërkuzve, refugjatve të luftës, ka kryuar një situatë as pak të këndshme për vendimet të tila që i hapin kufin ndaj shteteve të tjera.
Kështu që kenë në kuptim që nuk ka vullnet në BE për liberalizimin e vizave me Kosovën nga një shtet i cili ne kemi qenë në krye të listës për numrin e azil kërkusve. Edhe pse kemi bërë veprime të jashtëzakonshme për të adresuar këtë sfidë dhe kemi adresuar. Tani më nuk jemi në situatë që kemi qenë para 2 viteve për shemb. Mirë po, duke pasur këtë situatë parasysh, ne nuk duhet t'i ofrojmë argumente atyre shteteve që janë skeptik për liberalizimin e vizave me Kosovën. Dhe demarkacioni, kushti demarkacionit të kufirit me Malnizi, është njëri për atyre kushteve e cilja ta shujep mundësi atyre vendeve, atyre organizatave të cilat nuk janë në favor të liberalizimit vizave të kapën për këtë çështje. Edhe sepse po të kishte vullnet për liberalizimin vizave, besoj do gjinde një marveshje racionale si për të kaluar këtë sfit, mirë po e kemi këtë situatë dhe ne kemi bërë atë qëfar kemi mundur të bëjmë në proces, kemi arritur rezultatet cilat jenë evidente edhe tani kushdo që do të vije në ushtecet të ministrisë të procesit, do të gjej procesin pra në një mënyrë të para përmbyllur. Pra jenë shumë e qartë se qëfar duhet të bëjmë për të marrë vendimin final. Edhe është ketë që ne nuk e kemi parë konsenzusin politik tek deputet për të adresuar këtë sfidë. Zotë Ilazi, a ka logjikë që të vazhdoj një koalicion qeveritari cili nuk është në gjendje të shty vendimet për para që që është demarkacioni si kriter për liberalizimin e vizave? Sigurisht që nuk më takon mund të komentoj një qështje tim. Mi vojë një pjesë e VDK-s? Është evidente që ka... Partisë më të në vend dhe ju takon, i parforme të jep një epilog? Po, por nuk mund të flasë në emër të Partisë Demokratike, ashtë më shumë në emër të koalicionit. Partit i kanë kryetartë, ose